Abu Ghraibi torturave ndaj islamikëve në Irak mund të duket një lojë fëmijësh përpara asaj që ka provuar Ilia Kareli, ditën kur grekët i morën jetën në mënyrë të përdunshme në qirit e Burgut. Gazeta greke Tovima ka publikuar foto të tmerrshme të momentit të fundit të jetës së shqiptarit ku tregohet në mënyrë të qartë dhuna dhe poshtrimi makabër që i kanë bërë. Bashkë me dënuesit barbar në foto shfaqet edhe drejtori i Burgut, Georget Sironis, i cili është aty për të garantuar jetën e të dënuarve e jo për të mamar atë. Kjo është fotoja ku shfaqet drejtori i cili ka ndjekur shfaqjen e zhveshjes e më pas dhunimin nazist nda Ilia Karelit. Pas dëshmive të vet gardianve, tashmë janë faktet filmike, ato që tregojnë ato që ka ndodhur në qelit e Erta të Burgut Grek të Nigritas, që në këtë rast ja kanë kaluar edhe Abu Ghraibit e Guantanamos. Pikërisht këto imazhe kanë çuar pas hekurave 6 gardian, ndërsa drejtori i Burgut Georget Sironis ende nuk ka dalë para togave të zeza. Ai deklaroi pak ditë më parë se kushdo që ka dhunuar deri në vdekje Ilia Karelin do ta paguaj, por duket se do të jetë ai i pari që do të duhet të paguaj çmimin e kësaj çmendurie.